Mish të programit suaj mirë mëngjes, jemi në këtë pjesë të tretë të programit, sigurisht në hapësirën e të ftuarës ditës. Ne kemi prezantuar për kënaqësinë tuaj edhe në minutat e para të mëngjesit, do të flasim sot për jetën kulturore të Korçës, do të fokusohemi tek teatri dhe tek një ekspozitë veçantë në me rastin e 70 vjetorit të teatrit Andonza Koçajupi dhe në studio së bashku me mua është Blerta Belliu, drejtore e Qendrës Kulturore Evan Gjushmio. Përshëndetje Blerta, faleminderit që jemi në këtë mëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi gjithmonë të jem këtu. Le ta nisim pikërisht nga ajo që ne kemi prezantuar edhe në minutat e para të programit, pikërisht nga një ekspozitë e veçantë muzeale që është ricelur, duhet theksuar fundjavën e kaluar në ambientet e brendshme të teatrit Andonza Koçajupi. Cila ishte veçantia, cilat janë vlerat që përmban pse ju edhe ato vlerat që keni risjell pas shumë vitesh nëpërmjet tyre objekteve të pasqyruara. Po, siç e thatë dhe ju, ne këtë vit festojmë 70 vjetorin e themelimit të teatrit profesionist të qytetit. Sepse dua të jem saktë në këtë pjesë, sepse teatri ka qenë dhe më i hershëm, por themelimi i teatrit profesionist feston 70 vjet këtë vit. Dhe me rastin e këtyre festimeve, institucioni i teatrit dhe detoria e teatrit, zonja Zemira Kita, donte diçka e cila nuk do të ishte një festim apo një gjë e cila zhvillohet tani dhe aty mbaron, si të themi. Por të ishte një aktivitet ose një fest ose diçka e cila do të ishte me një vlerë që do të ngeleshe përgjithmonë aty në breza. Edhe u mendua për një ekspozitë muzeale. Një ekspozitë që mban, e them me krenari dhe me shumë kënaqësi, mban sende, dorëshkrime, objekte dhe fotografi nga ata të cilët kanë themeluar këtë teatr dhe kanë ngritur këtë teatr në piedestal. Mirë, por nuk ishte një punë lehtë, sepse në teatrin e Korçës për shkak të periudhave të ndryshme që ka pasur Shqipëria dhe Korça, për fat të keq nuk është se harruetur të gjitha. Kështu që për të qenë sa më për të sjellë gjërat e dura dhe njerëzit e durë që themeluan këtë teatr, ne bëm një bashkëpunim me njerëzit të cilët ishin gjallë dhe ishin të afërm dhe familjar të artistëve që nuk jetojnë më. Dhe dua të shpreh falënderim dhe mirënjohje për shumë familje në Korçë, të cilët përmbesa nipër, mund të them të Thimi Filipit, të Pandiraidhit, të shumë emrave, s'dua të haroj. Dhe ata u treguan të gatshëm dhe ne e nisëm këtë ekspozitë. Dhe për fat të mirë, sot te ky teatr ne kemi një ekspozitë të plot. Por avash avash do përpiqemi ta plotësojmë. Aty ka sende dhe objekte të cilat janë përdorur në filma të ndryshëm që aktorët e teatrit kanë luajtur në teatro, që për fat të mirë ne i kemi edhe fotografitë. Të themi, nëse Pandiraidhi apo Vangjel Grabocka ka pasur shkopin tek filmi Beni jetën vet, ne e kemi atë shkop. Ne ka dhuruar familja. Të gjitha janë sende dhe objekte të cilat kanë kuptim dhe janë sende të cilat artistët kanë luajtur me ato. Kështu që mund të them që ajo është një ekspozitë që do të ngjelet brezave, kur ty në teatr do të kesh mundësinë të njihesh vetëm me një teatr bashkëkor, modern dhe të bukur, por aty ke brenda dhe historinë. Aty ka dorëshkrime, ka histori, ka çmime të fituara të teatrit, ka sende të gjithë aktorëve të vjetër, cilët nuk jetojnë më, por dhe ata që janë akoma vazhdojnë karrierën e tyre, për shembull si Guri Koçora, që Bratko e të tjerë, cilët janë gjallë. Në fakt kjo është një vlerë e vazhduar që jemi krenarë në fakt të jemi qytetar të Korçës, të jemi dëshmitar të këtyre vlerave kulturore patjetër, që mbarkin ndër vita. Patjetër, më lejo të them që shumë artistë Korçës kanë furnizuar jo vetëm Korçën me art, por dhe Shqipërinë. E vërtet. Në shumë filma shqiptar ti ke aktorë dhe artistë të cilët mos mburem shumë me Korçën, po 50% e artistëve ti i ke nga Korça. Kështu që është kënaqësi kur ti shikon aty Lazi Serbo, kur ti shikon aty Dimitra Mele, Dimitra Plasari, nuk dua të zemra se mos haroj dikë dhe më do mbi keq. Të gjithë ata që nuk janë sot, ti mund të hysh në teatr, mund të vizitosh dhe mund të jetosh pak me kujtimin e tyre dhe me artin e tyre të madh. Sigurisht, përgjatë riçeljes të ekspozitës muzeale, shumë qytetarë kanë pasur mundësinë të jenë dëshmitarë të gjitha këtyre vlerave kulturore që ti Blerta sapo kemi përmendur në këto momente, por gjithashtu edhe shumë artistë, ndoshta ata që janë të pasqyruar aty me objektet e rolet e tyre, por dhe shumë nga ata që mungohen, sigurisht ata kanë pasur mundësinë që të jenë prezent aty. Në fakt, mund të na tregosh pak më tepër, të na zbulosh nga emocionet që janë përjetuar në riçelje. Po, patjetër,
qoftë nga qytetarë, qoftë nga artistët. Unë dua të theksoj një fakt që kjo ekspozit u nxitua për të hapur pikërisht në ditët e festivalit të komedisë, sepse aty kishim dhe artistë ftuar si Timo Floko, si Ndriçim Xhepa, dhe ai ka qenë ai impakti i parë ku ne me shumë emocionesh me sonin e teatrit prisnim që si do reagojnë. Dhe sepse e them me shumë krenari, është ekspozita e parë e një teatri në Shqipëri. Asnjë teatër në Shqipëri nuk ka një ekspozitë muzeale që mund futet dhe të shkojë te kujtimet e dikurshme. Kështu që impakti i parë me artistët e ftuar nga Tirana, me artistët të cilët janë emra të mëdhenj sot të skenës shqiptare, ata u emocionuan dhe në lotë thanë që kjo ishte një fjalë që mua mbëri shumë përshtypje, që ky do të jetë shembull i gjithë teatrove në Shqipëri. Kur ne tym për te të res, bashkohores dhe të bukurës për të shijuar një teatr komod ku artistët punojnë, duhet patjetër të ketë vlerat e së shkuarës. Pa e kujtuar ato ne nuk mund të bëjmë asgjë sot. Kështu që ky është impakti i parë. Pastaj ne vazhduam me një rihapje tjetër sepse për shkak të pandemisë nuk mund ta lëmë gjithë ditën dhe tym ta shikojnë gjithë qytetarët, por avash avash po shkojmë duke parë të gjithë, duke u futur me grupime dhe me maska. Para pak ditësh ne e çelëm për mediat dhe Bashkia e Korçës u mbajt dhe fjalën e saj për këtë investim që bëri. Aty në qytetar ishte shumë emocionuese që aty kishim mbesën e Vangjil Grabockës. Aty kishim vajzën e Thimi Filipit, Desdemona, aty ishte Gjergj Raidhi, djali i Pandi Raidhi, ishin shumë artistët të cilët, të afërm të artistëve, të cilët mes lotësh kujtuan që ata jo vetëm bën artin e tyre tani nuk më, po ata janë në teatr gjallë dhe kishte vërtet emocion të veçantë nga familjarët, por sigurisht dhe nga qytetarët, të cilët për shembull brezi i ri duhet patjetër të vitë ta shikojë këtë ekspozitë muzeale. Kur të rihapemi pak më mirë dhe të jemi më të qetë. Patjetër kemi nevojë të njohim. Po sepse vetëm i kanë parë dhe ndoshta dikush ndoshta nuk i njeh fare. Kështu që është shumë mirë që të vinë në teatr, të njihen me artistët e tyre, me vlerat e jashtëzakonshme që ka ky teatr. Kështu që impakti dhe emocioni është i veçantë, besoj dhe shpresoj që kjo ekspozit nga viti në vit, nga dita në ditë të plotësohet, të marrë formën e saj të plotë, që ta kemi sa më të madhe dhe sa më të bukur dhe sa më emocionuese. Ndërkohë, duke qenë drejtore e Qendrës Kulturore Vanë Gjushmio, por gjithashtu e përfshirë në të gjithë jetën kulturore korçare, Blerta, ti sigurisht je gjatë gjithë kohës çdo ditë në një kontakt të vazhdueshëm edhe me artistët e rinj, me ata që pse jo aspirojnë të bëhen balerinë, aspirojnë të bëhen këngëtar, aspirojnë të bëhen aktor, ashtu sikurse mund të kenë marrë shembullin nga ju, nga artistët paraardhës që vazhdojnë të frymëzojnë. Si e sheh ti vetë edhe në rolin e drejtueses që ke, por dhe në rolin e artistes, pse edhe të aktores dhe të aktores të teatrit, qoftë talentin që këta të rinj dhe prurët që janë duke sjell, qoftë atë bagazhin kulturor që ata mund të kenë, por le të themi kështu shumë hapur, sa duket se mund të ecin këta të rinj të paktën të qytetit tonë jetën kulturore, jo vetëm korçare? Unë dua të them që nëse ka një vend i cili investon për artin, sepse kjo është shumë e rëndësishme, ka dhe qytete tjera të cilët përpiqen sa mundën, por ndoshta edhe nuk i kanë dhe mundësitë për të prodhuar. Në Korçë është shumë komode që ti të bësh rrugën tënde artistike, sepse padyshim ka një mbështetje shumë të mirë nga Bashkia e Qytetit, ka një fond shumë të mirë për artin dhe kulturën, që është shumë e rëndësishme për artistët. Sigurisht që të rinjtë kanë derën hapur për punuar qoftë në teatr, qoftë në qendra të tjera artistike që këtu lëvrohen. Ti sot ke qytetin e fëmijëve, që është një nga investimet më të mëdha, ku aty ti ke kurse të artit, të sportit, kaloni mbazitë të bukur, kështu që të gjitha kushtet, edhe pjesa teknike është shumë e mirë për të investuar, por sigurisht ajo shpirtërore është shumë e mirë për të investuar, sepse ti ke mundësi, këtu ka shfaqje, këtu vijnë trupa të mira, këtu ka artistë të mirë që bashkëpunojnë. Por shumë kënaqësi ku unë si Blert apo edhe kolegët e mi nuk luajnë vetëm me korçarët. Ne kemi bërë bashkëpunime shumë të mira edhe me aktorë të teatrit kombëtar. Kështu që kjo e rrit nivelin dhe cilësinë e atij që luan. Kështu që besoj dhe shpresoj që ky vend është i mirë për të prodhuar art. Pa dyshim që ka gjëra që mund të bëhen dhe më mirë, por rruga është e shtruar për të bërë më të mirën secili. Ndërkohë kalojmë tek planet më të afërta për sa i përket jetës së teatrit. Sigurisht pandemia ka bërë të vërtetën realizimin, po. Ne pak më parë kishim festivalin e këngës për fëmijë, festivali 53, që për shkak të pandemisë nuk mund të bëheshe në format që ne kemi bërë çdo vit, qendra kulturore që e ka organizuar, por edhe këtë vit ai arriti qëllimit. Ne kishim krijues shumë të mirë që morën pjesë,
kompozitor, tekst shkrues, zbuluan përsëri zërat fëmijëve të mrekullueshëm. Unë përpoqem me distancimin social sepse bëm në ambient të hapur tek pazari i qytetit. Besoj që arriti funksionin e vet. Kishim edhe shumë gjëra të tjera për të realizuar, por nuk do të jemi duhet të përmbahemi pak sepse e rëndësishme është shëndeti. Mm-hmm. Pastaj të gjitha realizohen. Shpresoj dhe besoj, ne kishim tani një festival qendra kulturore Van Gjushmio, Shpirtin e Ballkanit, një festival të madh me trupa nga gjithë Ballkani. Nuk mundëm dot ta realizojmë datën 7, siç e tham dhe për mediat, do të bëjmë pak pushim. Besoj që nuk do të jetë shumë i gjatë. Mm-hmm. Për ta rikthyer brenda vitit, shpresoj që edhe për vitin e ri, për Krishtlindje, sepse Korça i feston aq bukur, ne të kemi mundësi të kemi një aktivitet, minimalisht një, për të sjellë atmosferën dhe festën, që besoj që qyteti do të jetë i zbukuruar, do të ketë vëmendjen e duhur, që përveç këtij trishtimit që na ka kapluar pak dhe frikës për ta kaluar sa më shpejt, besoj që kjo pjesë do të jetë afër qytetarëve për t'u bërë pak më të lehtë edhe këto ditë vështira. Dhe natyrisht unë përveç thirrjes që bëj vazhdimisht për të parë shfaqje dhe për të qenë pjesë e artit, qytet të publikut, veçanërisht të qytetarëve, sot duhet bëj një thirrje që të mos i ftoj shumë në aktivitete, por më shumë t'i ftoj të rinë larg njëri tjetrit, ta vëmë atë maskën, të ruajmë distancimin social, sepse jeta është shumë e çmuar dhe sa më shpejt dhe sa më shumë ne të rinë larg njëri tjetrit, aq më shpejt do të shpëtojmë nga kjo gjë, do të kthehemi jetës normale për të shijuar dhe shfaqjet dhe aktivitetet dhe artin. Është shumë e vërtetë. Ndoshta ne të gjithë kujtojmë që vit pas viti, të paktën ashtu sikur se ti ke përmendur Lerta dhe na ke sjell realisht shumë nostalgjinë, kemi pasur mundësi ta shijojmë fund vitin e kaluar, atë javën e Krishtlindjes së të vitit të ri të mbushur plot me shfaqje në teatrin Anton Zakoçajupi. Nuk e dim çfarë do ndodhë të vitin, a ke zbuluar pak nëse keni mundësi? Unë shpresoj dhe besoj që do të bëj minimalisht gjysmën e asaj që kemi bërë çdo vit. Mm-hmm. Shpresoj. Dua shumë ta bëjmë, por nuk është vetëm në dorën tonë, të bashkisë, institucionit, është edhe në dorën e qytetarëve. Sa më shpejt do të ndërgjegjësohemi, aq më shpejt do t'i rikthehemi jetës normale. Është vërtet. Ndërkohë që ti je vetëm jo në funksionin vetëm të një drejtuese, gjithashtu je një artiste aktive gjithkohës. Si mendon, ndoshta duke përjetuar edhe vetë të së bashku me kolegët e tu, që ka ndikuar kjo situata e pandemisë që ushtri për gjatë gjithë vitit 2020 fatkesisht në jetën e çdo artisti, jo vetëm në përjetimin shpirtëror, por ndoshta deri diku duke kushtëzuar kështu edhe le të themi dhe punën deri diku. Po, kjo është e vërtetë. Unë shpeshherë dëgjoj edhe në media të tjera dhe prononcimet e artistëve që janë të pakënaqur që kjo situatë duhet të... Unë në fakt jam me mendimin që ne jemi në një luftë. Dhe në një luftë nuk mund të ankohemi vazhdimisht. Duhet ta pranojmë atë luftë, duhet bëjmë edhe ne pjesën tonë, të dalim përballë armikut, të erë të padukshëm, dhe duhet secili të bëj punën e vet. Ne nuk shiko, artisti nuk është një padyshim që është një qenie veçantë nga të tjerat, padyshim që bën një gjë që nuk e bën shumica. Por në këtë rast unë besoj që duhet ta heqim këtë pjesën e vetvlerësimit vetes për të trajtuar ndryshe nga të tjerët. Mm-hmm. Ne jemi të gjithë të barabartë. Ne jemi qytetarë të barabartë, ne jemi si ai punëtor i thjesht që del sot dhe ndoshta nuk ka mundësi të realizojë shumë gjëra, kështu që ne duhet të ulemi pak, duhet të mendojmë më shumë edhe për të tjerët. Duhet të mos mendojmë shumë për veten, duhet të mos ankohemi vazhdimisht që nuk kemi punë, por duhet të presim me durim. Duhet të përpiqemi, e di që dikush mund të thotë që çfarë është duke thënë kjo, sepse ne nuk kemi mundësi financiare, por besoj dhe shpresoj që shumë shpejt kjo do të marrë fund, dhe besoj dhe shpresoj që shumë shpejt do të ndihemi më mirë, qoftë dhe shpirtërisht, qoftë dhe financiarisht. Besoj. Por unë jam me mendimin që ne jemi në një luftë cilën duhet ta përballim me shumë qetësi, durim, derisa të dalim në fund. Si të gjithë edhe ne. Është një mesazh shumë i bukur ky që sapo ke ndarë Blerta, edhe besoj që të gjithë artistët e vërtet kështu janë. Janë artistë në shpirt mbi të gjitha dhe artisti është ai që ndoshta futet shumë thjesht në lëkurën e një personazhi tjetër, ndoshta edhe në të gjithë përjetimet që një shoqëri është duke kaluar, edhe thjeshtësia është në thelbin e çdo artisti e të bërit të njësh me të gjithë të tjerët. Prandaj besoj që këtë mesazh duhet ta marrin jo vetëm artistët, të cilëve ti au ke deleguar nëpërmjet ekranit të RTS Korçës, por gjithë secili prej nesh në fakt që ndrojmë më të thjesht, sepse jo, gjithçka që kemi të bukur në shpirt dhe gjithë dashurinë që ne kemi, ta falim nëpërmjet veprimeve tona, pse duke qëndruar së bashku në këtë luftë duke bërë pjesën tonë. Dhe realisht të falenderojmë shumë për këto mesazhe, por cili do të ishte ndoshta një mesazh i fundit që ti do të doje të përcjellë, pse jo, për gjithë publikun, sepse ju keni vazhduar, keni bërë art. Korça ka vazhduar jetën e saj artistike edhe gjatë periudhës së pandemisë, duke kaluar me shumë sukses. Kjo është vërtet. Në këto mini aktivitete që ne kemi bërë, mm-hmm. që kanë qenë të mëdha nga forma,
E vërtet. Por ka qenë të kufizuar nga publiku dhe nuk kanë marrë atë sepse një shfaqje e bën të madhe pjesëmarrja, padyshim. Për te nivelet artistik, nëse ti nuk e ke plot sallën, e shfaqje fillon, jo, nuk mund të them që zhvlerësohet, por nuk merr atë kënaqësinë dhe formën e dur. Unë e falenderoj atë publik i cili është kujdesur me distancimin, duke mbajtur maskën, ka shijuar në një mënyrë tjetër, në një formë tjetër artin që Korça ka prodhuar. Besoj dhe shpresoj që shumë shpejt ne do të jemi përballë njëri tjetrit pa maska dhe duke qenë afër njëri tjetrit, qoftë në publik, qoftë në skenë. Dhe dua që t'i falenderoj që në çdo kohë, në çdo situatë kanë qenë pranë nesh dhe ju them që ne do të përpiqemi shumë që dhe në festat e fund vitit dhe në vitin që vjen të kompensojmë atë çka lëm minus dhe për të shijuar ato që do të kemi në të ardhmen. Shumë faleminderit për këtë bisedë kaq të ngrohtë, për gjitha informacionet që ke ndarë me ne në këtë mëngjes, Blerta, dhe realisht të urojmë shumë suksese në punën që je duke zhvilluar dhe për gjatë gjithë kësaj kohe të vështirë. Unë ju falenderoj ju, sepse unë çdo mëngjes zgjohem me ju. Jeni mëngjes i bukur, jeni mëngjes i këndshëm, jeni mëngjes që çdo korçan në familje ka dëshirë t'ju dëgjoj, t'ju shijoj dhe ju falenderoj që gjithmonë jeni pranë nesh për të përsjellë fjalën tonë. Dhe ju uroj suksese. Të falenderojmë të vërtet shumë. Kemi qenë pranë në këtë intervistë për të zbuluar pak më tepër se çfarë ka qenë duke ndodhur jo vetëm me ekspozitën muzeale në ambientet e brendshme të teatrit Anton Zakoçajupi, por gjithashtu për të zbuluar edhe më tepër për jetën kulturore dhe çfarë do të jetë duke ndodhur edhe gjatë pjesës tjetër të mbetur të vitit. Do të shkëputemi për shumë pak, rikthehemi në pjesën e fundit të programit tuaj. Mirëmëngjes.